të arriti marrë votat e nevojshme për të zgjedhur president, sepse kemi reagimin tash me qëndrimet e partive opozitare, të cilët kanë dhënë qëndrimet e tyre nuk do të mbështesin një kandidaturë që është partijake. Dhe në këtë rast Glauku Konjuca është partijak dhe nuk duhet ta ketë mbështetje. Ndërkohë që ashtu sikurse ju e thoni, në fakt Glauku Konjuca edhe vetëm para disa ditësh e ka eliminuar emrin e tij nga kjo garë presidenciale, por nga ana tjetër, lëvizja vetëvendosje nuk ka miratuar ose nuk ka dhënë pëlqimin edhe për sa i përket presidentes aktuale Vjosa Osmani, që do të thotë duke argumentuar ndoshta këtë lloj vendimi, ndoshta edhe në heshtje, që Vjosa Osmani duhet të ketë miratimin edhe nga opozita, pra duhet të sigurojë votat e opozitës në mënyrë që të ketë një mandat të dytë. Si e shikoni ju këtë lloj loje deri në ditën e sotme dhe çfarë zgjidhje mund të jepet Kosovës në këtë pikë që jemi deri në orën 12, le të themi, duhet të ketë një president të ri ose vendi shkon në zgjedhje të reja? Do thotë, lëvizjet që i kemi parë deri tani, do thotë politikisht janë të pandershme dhe nuk janë profesionalisht korrekte. Pandershme është sepse elektorati i vetëvendosjes i Albin Kurtit do thotë është i përbashkët me elektoratin e Vjosa Osmanit. Edhe në një mënyrë pas rezultatit të zgjedhjeve është menduar që nuk do të diskutohet se kush do të jetë kryeminist dhe kush president. Dhe tani po del që Albin Kurti pas ka pas ideja tjera në kokën e tij dhe po del që Vjosa Osmani pas ka qenë asnjëherë kandidati që ai ka menduar ta propozojë ose t'ia vazhdojë mandatin për president. Dhe tash sa është profesionalisht jo korrekte është as pak, sepse për këto gjëra nuk duhet të lihen në sekondat e fundit, pra që të merret vendim në sekondat e fundit, sidomos kur nuk ke një emër të përveçëm që është i pranuar nga të gjithë. Dhe tash e shohim që jemi afruar në orët e fundit dhe nuk ka pajtueshmëri mes partive politike dhe zgjidhja e këtij ngërçi po duket shumë e lartë ose e pa arritshme, sepse tashmë kemi palët janë pozicionuar. Pra e vetmja alternativë ka mbetë që të kemi një kandidaturë konsensuale, por të propozuar nga partitë opozitare. Vetëm kjo duket që do të kishte qenë zgjidhja, por një alternativë të tillë Albin Kurti ka lënë të kuptohet që nuk e pranon. Dhe si e mendoni ju, pse është lënë jashtë të diskutimit emri i Vjosa Osmanit? Vjosa Osmani për momentin mund të themi që është pas Albin Kurtit ose bashkë me Albin Kurtin, duket sikur është figura politike me më ndikim në Kosovë. Ka shumë analistë ose shumë njerëz që njohin politikën që thonë që tashmë ka arrit figura e Vjosa Osmanit ka arrit që të jetë barabartë me atë të Albin Kurtit dhe kjo do thotë nuk i pëlqen Albin Kurtit, sepse në këtë ritëm Vjosa Osmani mund të i kalojë. Dhe duket sikur tani Albin Kurti sikur që i ka eliminuar në të kaluarën në figura të ndryshme politike, duket se dëshiron ta zbe figurën e Vjosa Osmanit, duke e larguar nga pozita e presidentit.